Përshëndetje miq dhe mirë se erdhët në studion e emisionit Pa Gjurmë. Jemi live këtu në ekranin e Report TV, ku si çdo ditë dhe ditën e sotme do të jemi rreth një orë në transmetim dhe Pa Gjurmë ditën e sotme do të shkoj në dy qytete. Do të jemi në qytetin e Përmetit dhe në fakt do të flasim për një rrugë të këtij qytetit ku fatkeqësisht janë zhdukur 3 persona. I fundit është zhdukur në ditët e para të nëntorit dhe tashmë banorët e qytetit të Përmetit kanë ngritur alarmin. Dhe konkretisht regjia më ndihmoi me rrugën dhe vendin. Është një rrugë në Përmet gjitur në fshatin Leshic të Përmetit, ku po bëhet si një rrugicë e frikshme le të themi për të gjithë banorët, pasi kanë humbur 3 persona. Kanë humbur 3 persona dhe i fundi që ka humbur kontaktet me familjen ka qenë Agron Çumani në 4 nëntor. 2 personat e tjerë kanë humbur një vit më përpara. Ky është Agron Çumani, 66 vjeçari, i cili fatkeqësisht ishte duke kaluar në atë rrugë. Të paktën kështu thuhet që gjurmët e tij të fundit janë në atë rrugicë dhe më pas nuk dihet se çfarë ka ndodhur me fatin e tij që prej datës 4 nëntor. Ndërsa 2 personat e tjerë janë Niko Dimitri dhe Filip Kristidhi, dashurmiq, të cilët kanë humbur po në atë rrugicë të qytetit të Përmetit një vit përpara dhe në këto plane që po shikojmë dhe efektiv të policisë që bëjnë kërkime sepse të gjitha dyshimet shkojnë në lumin Vjos. Dyshohet se ata mund të jenë mbytur në lumin Vjos, por e vërteta nuk dihet. Por ditën e sotme do të shkojmë dhe në qytetin e Fierit, duke u bazuar nga një video shumë virale ditët e fundit, ku një i moshuar me arrest shtëpie, regjia të më ndihmoi, në momentin që do ta kërkoj atë video, një i moshuar me arrest shtëpie është veshur si grua dhe ka dalë në qytet. Kam dhe audio të video, si lutem. Kem dhe audio. I moshuari, veshur si një grua, një video virale që ka sjell, le të themi, mira komente në rrjetet të ndryshme sociale, i shoqëruar nga bashortja e tij, ka thyer arrestin e shtëpisë që ishte dhe ka dalë dhe është xhiruar nga një person. Audion, duhet kem dhe audio në këtë video, se është e rëndësishme të dëgjojmë edhe audion. Nuk e kam audion, është xhiruar dhe duket momenti që ikën me vrap. Sa komike dhe të duket në një moment si ku po shikon një sken filmi, por që ka ndodhur realisht në Shqipëri dhe konkretisht në zonën e Roskovecit. Për të dyja këto histori do të kemi familjar ditët e sotme, por dua të prezantoj dhe juristen Nexhi Beqiri që e kam në studio. Përshëndetje Nexhi dhe mirë se erdhe. Përshëndetje. Para herë që e filloj me një të qeshur. Emisioni Pa Gjurmë. Sepse sa komike aq edhe tragjike është, le ta themi. Se gjithmonë mbajmë ankthim, sepse njerëzit që vinë të ftuar këtu natyrisht vinë, si thua, për problematika nga më të ndryshme dhe nuk presin as të fillojë emisioni, po me njëherë fillojnë të tregojnë. Hera e parë që qeshëm me një video të tillë. Do e komentojmë. Realisht është edhe për të qeshur, por ku i ka shkuar mendja atij të moshuarit që do dhe të dali dhe është veshur si grua, mas po si grua. Jo, më çudin ajo që pse pikërisht gruaja është veshur si burr tani. Të bëheshin si dy shoqë dhe ishte pak më ndryshe. Po të kanë ndruar rolet. Mirë. Burri është veshur si një zonjë, se shikon me xhaketë shkurtër, ngjyra tapura, me kapele, ti bën krahasimin e veshjes. Kurse gruaja është veshur me tuta si me qenoj burr, kështu që me atë lopatën në dorë që do shtonte në punë. Mendje të bënte diçka më ndryshe. Më ndryshe që të maskoshin çik. Sepse një person aty i zonës e ka xhiruar dhe e ka denoncuar në polici, por pas pak do të jemi në familjen e këtij zotërie dhe do mësojmë shumë detaje, po dua ta nis me qytetin e Përmetit, aty ku janë zhdukur 3 persona. Dua të prezantoj një kronik për të njohur dhe ju të dashur miq jeni duke na ndjekur në këto momente, çfarë ka ndodhur në qytetin e Përmetit dhe çfarë dyshojnë vetë qytetarët, e ndjekim këtë material dhe rikthehemi. Një tjetër zhdukje e paqartë po trazon fshatin Leshic të Përmetit, duke rikthyer në vëmendje një sër ngjarjesh të frikshme që kanë ndodhur ndër vite në të njëjtën zonë. 66 vjeçari Agron Çumani është zhdukur pa gjurmë prej pasdites së 4 nëntorit, duke u bërë personi i tretë që humbet pa lënë asnjë shenjë në segmentin e vjetër të rrugës Përmet-Leshic. Pamjet e një kamere sigurie kanë regjistruar për herë të fundit Çumanin, teksa ecte qetësisht me një thes në duar, vetëm pak qaste përpara se të zhdukej. Prej asaj dite, familjarët dhe policia kanë nisur kërkimet, që janë zgjeruar deri në afërsitë të Greqisë, por pa asnjë rezultat. Ngjarja merr dimensione edhe më të errta për shkak të dëshmive të banorëve, të cilët tregojnë se në të njëjtën zonë vite më parë janë zhdukur në rrethana po aq misterioze 2 persona të tjerë. Aso kohe, asnjë trup, asnjë send personal dhe asnjë provë prekshme nuk u gjet, duke u bërë që komuniteti të jetojë prej vitesh me pikpyetje.
Edhe këtë herë banorët përjashtojnë mundësinë që 66 vjeçari të jetë marrë nga rrjedha e lumit Vjos. Pasi lumet e zonës s'kan asnjë histori për mbytje apo rrëmbim trupash pa gjurmë. Kjo vetëm sa shton dyshimet se në këtë segment mund të ekzistojë një rrezik i panjohur, i pashpjeguar, i cili ndër vite ka shkaktuar zhdukje enigmatike. Do të shkojmë në një lidhje direkte pikërisht në zonën e Gjirokastrës, do të lidhemi me gazetarin Piro Nase, i cili e ka ndjekur nga afër të gjithë historinë e 3 personave të zhdukur në Përmet, dhe e përshëndes me njëherë. Piro, përshëndetje. Përshëndetje. Atëherë, çfarë po ndodh në qytetin e Përmetit? Edhe unë si gazetare prej vitesh që merrem me persona të zhdukur, më lindi shumë pikpyetje. Çfarë ka ndodhur në atë rrugicë ku 3 persona njëri pas tjetrit zhduken në kohë të ndryshme? Unë do të doja të superonit pak numri, nuk janë 3 të zhdukur, por janë 4. A, janë 4 të zhdukur? Janë 4 të zhdukur, pasi merret parasysh edhe personi 4 i cili është zhdukur në këtë rrugë para 3 viteve, dhe tërësisht në rrethana tepër misterioze. Pra janë 4 persona në 3 vitet e fundit që kanë humbur jetën në rrethana tërësisht misterioze në rrugën e Lëshisës që lidh qytetin e Përmetit me Lëshisën. Pra është një rrugë sekondare që lidh këtë pjesë të qytetit e Përmetit me fshatin që mban këtë emër. Në fakt deri tani familjarët kanë kërkuar nga autoritetet vendore që të ketë një vëmendje më të veçantë apo të hapet dhe një proces kërkimi, pasi këta nuk kanë humbur në grupe, kanë humbur individualisht, pra tek. Në kohë të ndryshme. Dhe në fakt në temin time policia kur janë paraqitur familjarët e të humburve, ka ndërmarrë kërkime, qoftë edhe në Lumi Vjos, i cili ka një rrjedhë shumë të madhe në Përmet. Po pra, i dashur Piro, më falë që ndërpres, nga plane që ne shikojmë, që gazetarja Ersela ka mundur ti siguroj, ajo rrugicë të çon direkt në Lumin Vjos, dhe ideja e parë që të lindë është, ndoshta ka ndodhur diçka e keqe, ata mund të jenë mbytur në Vjos? Policia në fakt e përjashton këtë variant, sipas në bazë të informacionit që unë kam siguruar, përjashton që të jenë mbytur, përjashton që të jenë, nuk ka gjurmë që të jenë vrarë, për shembull, pasi do kishte një analizë shkencore, paktën sipas informacionit që kam, por që gjithmonë ngjelet situatë shumë kritike zhdukja këtyre 4 personave në një hapatkor prej 3 vitesh. E qartë. Të paktën në Përmet, Odeta, në Përmet është krijuar një ide, të paktën sipas vetë banorëve, që ekziston një manjak në këtë rrugë, i cili ndërmerr akte të tilla, pra vrasje dhe varrosje në një vend tërësisht jo të njohur. Të paktën kjo është ajo çfarë qarkullon sot në Përmet, pasi pra banorët e Përmetit kanë ngritur alarmin dhe frikën se mund të ekzistojë një person i tillë në këtë lagje të Përmetit, i cili ka bërë zhdukjen e 4 personave, le të themi, po 3 janë 2 vitet e fundit. Po, ekziston një manjak të paktën sipas tyre që mund të jetë një smur me probleme shumë serioze mendore dhe që qarkullon i lirë në Përmet, është prezent në rrugët e Përmetit, dikton njerëz dhe sipas fiksimit të tij, ai ndërmerr aktin më pas duke i pritur të kalojë në rrugën e Lëshicës dhe më pas ndërmarr aktin fatal duke i vrarë dhe ndoshta edhe duke i varrosur në një lokacion ende të mistershëm. Kjo është pista e policisë, ajo që dyshon policia edhe banorët. Policia deri tani të paktën nuk ka një pistë të vetme që të thuhet që ekziston një person me probleme mendore që të ketë kryer një akt të tillë, sepse nuk kemi një provë. Kupton? Mirë, po besohet shumë në qytetin e Përmetit që ekziston një manjak i cili ka probleme shumë të rënda mendore dhe që ndërmerr akte të tilla ndaj personave që janë kryesisht banorë të fshatit Lëshicë, sepse është një rrugë sekondare që rrihet shumë nga banorët e këtij fshati apo dhe nga banorët të tjerë, të cilët në kohë pas kohe
ndërmarrin udhëtime të paktën me këmbë në kohë të lirë. Por që realisht policia nuk është e ka marrë në konsiderat këtë le të them këtë informacion nga ana e banorëve të përmetit, por që gjithsesi nuk kemi një element konkret, një provë konkrete që të mund të bazoj le të themi një pistë konkrete që të vazhdojmë dhe të jetojmë në këtë. E qartë, unë të falenderoj që të pata sot në këtë lidhje direkte dhe realisht ju keni udhëtuar në qytetin e Përmetit, keni folur vetë me banorët dhe na treguat edhe frikrat e banorëve dhe çfarë dyshojnë ata se mund të kenë ndodhur me këta persona që janë zhdukur. Urojmë dhe shpresojmë të zbulohet kjo e vërtet në qytetin e Përmetit, kështu që të përshëndes sepse jam e sigurt që në këto momente do vraposh tek një lajm i fundit që ka ndodhur në zonën tuaj. Kështu që të falenderoj që gjetë kohën për pajgjurmë. Të falenderoj. Falenderoj. E dashur Nexhi, e dëgjuat edhe korrespondentin, gazetari Piro Nase, që tregoi frikën e banorëve që mund të ekzistojë një person, ndoshta edhe me probleme shëndetit mendor, që mund të ketë bërë zhdukjen e këtyre personave. E para është qetësuese sepse nuk bëhet fjalë për 1 dhe 2, po bëhet fjalë për 4 persona të zhdukur në atë vend. Natyrisht që policia nuk ka pse të priste që të bëheshin 3 dhe 4, sepse nëse ndodh në të njëjtin vend përsëri një zhdukje, pra ndodh një krim tjetër, atëherë policia duhet ishte shumë herë më e vëmendshme, ose për të vënë kamera, ose për të qenë në vëmendjen e të tjerëve, domethënë e përlajmërohen, edhe për ta gjetur se pse ndodh pikërisht aty. Pra deri tani nuk ka gjetur prova, po kjo nuk do të thotë që nuk ka ekzistuar dhe nuk ekziston fakti krimi që janë zhdukur 4 persona në atë rrugë. Po të shikojmë në rastet, jo vetëm në Shqipëri, po dhe në botë, ka ndodhur që janë zbuluar rastet të tilla pas 10 vjetësh, pas 15 vjetësh, sepse sido që tjetë nuk ka prova në këto moment, nuk ka arritur të gjejnë, por një ditë shënjat e një krimi patjetër, gjurmët e një krimi nuk zhdukën totalisht, patjetër që do gjendet një element që do shtyj policin. Personi 4 që më shkruan Piro Nase është Arnold Shkoza. E kemi rast të humbur, ka qenë familjarët, nëse regjia më gjen pasaportën e Arnold Shkozës të manxhin në këto momente, gjë të cilën realisht ne përpara se ta fillonim këtë program duhet kishim kontrolluar arkivën ton, sepse i 4 person që ka humbur është Arnold Shkoza përpara disa viteve dhe kjo histori është trajtuar në studion e emisionit Pajgjurmë dhe ka qenë dhe Idajt Beqiri, avokati që ka qenë me familjarët. Kështu që më gjeni pak edhe pasaportën e Arnold Shkozës. E dashur Nexhi, unë dua ditën e sotme të telefonoj bashkëshorten e të humbrit të fundit në rrugën e Përmetit që ngjit me fshatin Leshenic, bashkëshorten e Agron Çumanit, regjia të më ndihmoj me foton e 66 vjeçarit. Është një foto e siguruar nga kamerat e sigurisë, jo foton tjetër, nga kamerat e sigurisë janë gjurmët e tij të fundit, 66 vjeçari, i cili ka një thes në krah, duke ecur dhe nëpërmjet kamerave të sigurisë që familjarët kanë arritur të sigurojnë, janë gjurmët e fundit të tij dhe më pas nuk dihet se çfarë ka ndodhur me fatin e Agron Çumanit, i cili u zhduk në atë rrugë ngjitur me fshatin Leshic të Përmetit dhe drejtimi ngelet ende i paditur që prej datës 4 nëntor. Ndërkohë që në këto momente do marr bashkëshorten e tij në telefon, zonjën Florida Çumani. Uroj që aty jetë duke na ndjekur në këtë transmetim. Do pres që të bie Erzilja dhe ndërkohë regjia të më nxjerrë foton nga kamerat e sigurisë së Agron Çumanit. Është fotoja e fundit, gjurmët e fundit të tij, ku familjarët vërtetojnë që ka qenë pikërisht në atë rrugë ku ai ka humbur dhe më pas drejtimi është i paditur. Regjia të më ndihmoj me lidhjen. Do të mbaj parasysh edhe një gjë. Po, Nexhi. Në lumin Vjosa dhe pikërisht aty në Përmet, ka shumë, si thua, rryma this. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Florida, të përshëndes, jam Odeta Dume, gazetare nga emisioni Pajgjurmë. Po. Në fakt, po flasim për historinë e 4 personave të zhdukur në qytetin e Përmetit që fatkeqësisht janë zhdukur në të njëjtën rrugë dhe një prej tyre është dhe bashkëshorti juaj. Po. Ju keni humbur kontaktet me të në datën 4 nëntor. 4, ditë e martë. Ditë e martë, çfarë ka ndodhur atë ditë? Kontakti jo di fundit, çfarë të ka thënë? Asnjë gjë s'më tha mua, ëngër mëngjesin mbajti të merrte përgjigjen analizat. Ai ka dalë nga shtëpia për të shkuar në spital. Këtu hapër e kam unë, nuk e kam të iku në spital.
Kam qendrën sanitare këtu në mbrapa shtëpit. Dhe nuk u kthye më në shtëpi. Mire bukur. Patje çoj analizën. Erdhi në shtëpi. U kthye, ëngrë mëngjesin për 1 orë do vete ta marta. Lese vete unë, jo do vete unta. Në rregull, ishin 3 fletushka të analizave se kishin bërë analiza. Iku edhe më nuk u kthye. Edhe e thash unë se mos kishte vajtur në mama e ti të rria nde që ishe dhe shi. Nuk u kthye dhe në ora 5:30 i thash që pos mere një nëne, i thash se mos është ande i thash unë të vitaj bu. E jo më qupta nuk ka du pare të... Pra i nuk ishte paraqitur në klinik për të marrë përgjigjen e analizave? As në klinik, as në e jema. As tek nëna e vetë. Ka pasur me vete telefon? Jo, jo. Çfarë dyshoni ju, e dashur Florida? Nuk e di. Jo, kish folur ndonjëherë për ndonjë shok andeja. Po, zonja Nexhi, mund t'ja bësh pyetjen. Do të thonë, kish folur një ditë më përpara, kishte ndonjë shok andeja. Ai delte, vinte, delte për ndonjë kanaçe, dua të lëviz këmbët, toshte. Po, kish shku dhe tjetër. Se zëm pak skleroza, po ja aq shumë që ato fluturon dhe mua i atë ditë. Kush ju friu në vesh ati që i ku aq shpejt. Se dhe në kamera shu duket. Ja, e kemi atë video, regjia të më ndihmoj me kamerën e sigurisë, janë gjurmët e fundit pikërisht të 66 vjeçarit Agron Çumani, rrugicën që ai përshkron, ka diçka në dorë, por nuk arri dot ta dalloj çfarë ka. Ajo është një qeshkë dhe ombrella që i dash unë që vajti në. Ombrella dhe më pas nuk dihet drejtimi, po kjo rrugë ku të çon? Ajo i kënalë Shqiqa, dhe në ure Badlonjës, pastaj është prapë tutje, i këm për në Gjinka. Atje kishte parë, ai Nauni, ishte ora 5 ca, nuk e di qa ishte, se dhe ai s'kishte ishte erësirë. I tha, kërkoj Ramdi, i tha një farmacisti. I tha, nuk e ke këte farmacin, i tha edhe përmetin, i tha, po i drejt rrugës, i tha, edhe të qonë përmet, i tha. E mendon që... I ku një të rrugë edhe i tha, jo që më bëre, i tha, që më ktheve në rruga. Ka që ishte? E dashur Florida, nga ky komunikim që po më tregon që ishte prekur pak nga skleroza, ka gatruar rrugën, e mendon që ndoshta për shkak të sklerozës... Unë atë mëngjes e kisha shumë mirë që po bëni muhabet. Duke ngrënë buke, duke për muhabet. Nuk më të ashtu ratë dyshim të që ai të kishte kaluar atë mëngjes. Banorët e qytetit të Përmetit, sipas gazetarit Pironase që e kisha në një lidhje direkte, kanë ngritur alarmin në qytetin e Përmetit sepse nuk është vetëm burri juaj që ka humbur, por kanë humbur edhe 3 persona të tjerë. Dyshimet janë se ndoshta një person që mund të ketë probleme shëndetësore mendor mund të ketë gisht në zhdukjen e të gjithëve, e të 4-tëve. E beson? Nuk e di, do ishte gjetur. Do gëdhjeshën e kaçka atë ditë, do ishte gëdhi, do t'i vinte truri. Po t'i kishte kaluar aq shumë. Jo, më keq kuptove. Florida, dyshohet nga banorët e Përmetit që një person, ndoshta në zonën apo në fshatin Leshis, mund të ketë gisht në zhdukjen e personave. Nuk e di. Ajo është pyetje. Unë dua t'i bëj thirrje gjithë audiencës Report TV, ata që janë duke na ndjekur në këto momente, kushdo që mund ta ketë parë Agron Çumani, 66 vjeçari nga Përmeti, që ka humbur kontaktet me familjen në 4 nëntor. Kjo është fotoja e tij. Jeni të gjithë të lutur të kontaktoni në studion e emisionit Pa Gjurmë. Vazhdimisht i jap kontaktet tona. Kemi 2 numra në dispozicion, një numër fiks dhe një numër celular që ndodhet poshtë ekranit tuaj, por mund të na shkruani dhe në faqen tonë Pa Gjurmë Report TV. Florida, ke një mesazh ditën e sotme për të përcjell? Unë mesazhi tim të më gjendet bashkëshorti, që ka 17 ditë sot edhe familja ime jemi shkatruar pare. Dhe uroj të mësohet e vërteta, uroj të jetë shëndoshë mirë. Ishte në shtëpi. Të falenderoj që të pata në këtë lidhje, do mbetemi së bashku në kontakt, uroj të ketë lajme dhe informacione. Faleminderit zonja Florida. Po, çka ka ndodhur Mikele?
kemi një të humbur. Prej më shumë se 12 ore larguar nga banesa, në teren, 15 efektiv të forcave të mbrojtjes në kërkim të 76 vjeçares. Ndërkohë kemi foto, Mikele? Kemi mbulim nga tereni, ndërkohë që regjia të më ndihmoj, është një lajm i fundi që kam bëritur në Report TV, ku bëhet fjalë për humbjen e një 76 vjeçare. Regjimenti i Këmbësorisë së Jugut vion operacionin në fshatin Progrër për kërkimin e 76 vjeçares Flora Hoxha, quhet 76 vjeçare, e cila prej më shumë se 12 orësh është larguar nga shtëpia dhe nuk është kthyer më. Ja, këto janë fotot, ndërkohë që shikohen efektivët që janë në kërkim. Dyshimet janë se e moshuara mund të jenë mbytur në projën e fshatit Progrër, ndërsa zona është në kaos pas përmbytjeve masive të rreshjeve të dëndrave të shiut. Pra, kemi një përmbytje masive në Devoll dhe konkretisht në fshatin Progrër, ku dyshohet që një 76 vjeçare me emrin Flora Hoxha fatkeqësisht mund të jetë mbytur, dhe ndërkohë që efektivët e forcave të mbrojtjes kanë britur në teren, po bëjnë kërkime. Dhe kjo është një fatkeqësi, lajm i fundi që kam bëritur. Është rast tjetër, ka të bëjë me përmbytjet. Me përmbytjet dhe moti keq i këtyre ditëve të fundit. Ndodhin prandaj dhe duhet të jenë vigjilent të afrimit familjarët, po dhe komuniteti, se ndodh që të moshuarit mund të jenë dhe vetëm, nuk i kanë fëmijët, kështu që nuk dinë dhe si të lajmërojnë, nuk dinë si të dalin, si ta kapërcejnë këtë situatë, kështu që janë viktimat të para në rast të përmbytjesh. Kështu që ndoshta si thua s'ka pat mundësi që dhe të shpëtojë. Të shpëtojë dhe këto është të mërshme. Mund të qenë gjumë, ka qenë smur, s'ka mundur të lëvizi, prandaj dhe themi që gjithë një të moshurit janë viktimat e para në rast të përmbytjesh, në rast zjarri e tjerë, sepse s'mund të dalin me shpëtësi shpëtojnë. Të shpëtojnë, e vërtet. Zoja Nexheli, do të shkëputemi, do të kalojmë në reklama në këto momente, do rikthehemi në pjesën e dytë, pasi do të lidhemi me qytetin e Fierit. Është duke na pritur gazetarja jonë në familjen e të moshuarit, i cili theu arrestin e shtëpisë, u vesh si grua dhe doli nga shtëpia, por do mësojmë ngjarjen e vërtet, çfarë ka ndodhur. Reklama dhe rikthehemi. Mirë, jemi rikthyer në studio dashur miq dhe në këtë pjesë të dytë do të flasim për historinë e Jorgo Hatia, një banor i fshatit, pikërisht i ndodhi një mas arrest shtëpie, u përpoq ta thyej rregullin duke dalë nga banesa dhe duke u maskuar si grua. Regjia do ma japi videon, të kem edhe audio në këto momente, një video që është bërë virale. Thuhet që është me bashkëshorten, po ne nuk e dim. Do jenë familjarët e vet. Pasi gazetarja jonë Marcela Topi dollet në familjen Hakia, do t'jetë vllai i Jorgos dhe kunata që do flasi sot për pajgjurmë për t'na treguar për këtë ngjarje çfarë ka ndodhur. Ja, zotëria, ja. Ja, ku e keni. Ja, si fshihet, ja. Ja, policia. Ja, policia. Ja, policia. Ja, do të më vrasi, ja. Ja, policia këtu, ja. Ora... Kjo është videoa, pra dikush e ka regjistruar, një zë grua e cila e ka regjistruar dhe sigurisht e ka denoncuar. Mirë, do të shkojmë në këto momente në familjen Hakia, do të përshëndes gazetaren Marcela Topi, e cila ndodhet me vllain e Jorgos dhe kunatën. Përshëndetje Marcela. Përshëndetje Odeta, përshëndetje në studio, unë ndodhem pikërisht këtu në Strum të Roskovecit, në familjen Hatia. Në fakt, Strumi i Roskovecit është një zonë e njohur për natyrën piktoreske, për aksidentet e shumta që ndodhin në fakt në aksin në Roskovec Berat, për protestat e shumta që bëjnë banorët e zonës, por askujt nuk ja priste mendja dhe aq më tepër komuniteti kësaj zone që do të bëhej i njohur edhe për një video virale, pra që siç po e shohim edhe në ekran, pra ishte pikërisht vllai i zotit Riza që është pranë me këtu sot, zoti Jorgo Hatia, që në fakt njet nga gjithë me emrin Mehmet, por siç e dim, pra Greqia na e bëri këtë dhuratë, na bëri nga 2-3 emra shqiptarëve, por që është Mehmet emri i zotit Jorgo realisht, i cili u kamuflua i veshur si grua për të shpëtuar arrestit në shtëpi. Unë ndodhem pikërisht këtu në familjen e zotit Hatia, e vllait të zotit Jorgo, dhe në fakt shumë është diskutuar dhe është komentuar në rrjet edhe se kush e filmoi pikërisht këtë video dhe nuk është kunata në fakt, por është nusja e djalit të zotit Hatia. Ja ka bërë nusja e djalit videon, ajo e pas ka denoncuar. Ndodhe me zoti Riza, vllain. Po pra,
Po pra nusja e djalit është Clarisa, me të cilën e do të diskutojmë më vonë, por tani si fillimisht me zotin Hatia. Atëherë zoti Riza, një video e bërë shumë virale për vllajin tuaj, padyshim që nuk e vjen mirë. Është një video që bërë shumë virale, por disa shumë njerëz. Po pra. Po, pra kanë qeshur shumë njerëzit me këtë video, por për te humorit në fakt fshihet një histori e trisht, pra një konflikt prej 2 vitesh mes 2 vëllezërve që po e vuajnë që të dyja familjet. Ta dëgjojmë vllajin, çfarë ka ndodhur? Çfarë ka ndodhur me vllajin e tij? Më të qartë rreth kësaj ngjarje. Atëherë le të shohim se çfarë ka ndodhur. Atëherë zoti Riza. Përshëndetje, unë ju përshëndes dhe ju falenderoj për mirëseardhjen tuaj. I konflikti që kemi ne midis 2 vëllezërve nuk është konflikt se kemi për prona, po ky konflikt është për pronën e bashkisë. Ne kemi ngritur zërin për pronën e bashkisë që vllai im, si i thonë, e përmbron her pas here, që ai prua aty i shërben gjithë komunitetit. Që kur bien shira, siç po bien në këto ditë, ai prua del në shtratin e tij dhe na përmbyt. I kemi ato plane. I kemi ato plane dhe regjia të na ndihmoi për të na i vendosur planet. E dërgoj dhe sepse punojësi i bashkisë Soni Kocaqi është miku i familjes i Mehmet Atis. Është shoku i ngushtë i nipit tim. Sepse po të kishte bërë ekzekutimin ai siç e bën me lajmërimin ditën e premte se i ra ai qelloi. Riza, të lutem, se koha televizive Marcela fluturon dhe unë s'kam shumë kohë televizive. Ajo që unë dua të di ditën e sotme dhe audienca besoj është që përse vllai i Rizait Mehmet Hatia ishte me arrest shtëpie. Çfarë kishte ndodhur? Kishte konflikt me të vllain, me Rizain? Kishte konflikt për punë. Atëherë zoti Riza, përse është zoti Jorgo në arrest shtëpia? Zoti Jorgo e di gjithë komuniteti këtu, megjithëse ju se dini, po them unë sot, ai ka dhunuar zonjën time dhe nusën e djalit tim. Ka rrahur punatën. Për të kamufluar dhe për të mbrojtur veten e tij, ai ka përfshirë dhe djalin tim. Është përleshur me bashkëshorten tuaj. Pa aftësia e punojësit policisë Redon Numani, sepse ai e bëri të gjithë, sepse e përfshiu djalin tim. Kur djali im në të njëjtën kohë e mori të emrin dhe nusën dhe vajti ta çonte në polici që të bënte denoncimin, sepse zonja ime vajti e dhunuar. Ndonjë 2-3 orë vajti bëri 4 orë spital, mori serum, mori. Kur ka ndodhur kjo ngjarje? Ai është me mas ata e lanë atje. Po, arrest shtëpia. Kjo ishte gjithë historia. Ai e përfshiu djalin tim dhe djali im. Kur ka ndodhur kjo? Kur ka ndodhur? Kjo ka ndodhur Klara? Domethënë nga fundi janarit, fillimi i shkurtit, po. Atëherë si ndodhi Rari? Le të dëgjojmë pak sa Klerisën sepse ndërkohë që ne ishim në tokë tonë që po punonim, ky ka ardhur, domethënë, ky ka ardhur edhe ka ngacmuar duke kaluar aty te rruga. Pastaj duke nxjerr telefonin e vet që të bënte video vjerrit tim që ja ky më është afruar pasi ai kishte urdhër mbrojtje ndaj vjerrit tim. Edhe për të gjetur justifikime, kështu që ja i më shofruar që kishte qëllimin që ta fuste në burg, e kupton? Edhe në moment kapet me vjerrën time dhe ky e godet vjerrën time. Edhe vete unë me burrin tim. I bie mamane vet. Këtë goditur. Ky tani burri im jo se e ka goditur atë, jo, ne thjesht kemi marr mamin edhe kemi ikur për në polici. Pra, Marcela, ajo që ne po kuptojmë është që zoti Jorgo Hatia është një person problematik që ka konflikte me gjithë familjarët. Dhe për shkak se ka dhunuar Klarisën, është dënuar dhe ishte me arrest shtëpie. Por dua ta pyesësh Klarisën, ajo e monitoronte çdo ditë, e kishte nuhatur që ai dilte nga shtëpia dhe vajti e xhiroi? Po, atë Clarisa, pas ngjarjes dhe pasi u fut në arrest shtëpie edhe bashkëshorti juaj, ju e monitoroni çdo ditë sjelljen e tij? Ne iknim në punë që të tre dhe nuk është se domethënë kishim kontakte me ta, iknim që natën, vinim natën në shtëpi dhe nuk është se kishim domethënë që të kishim takime me atë që ta shikon. Zonja që po flet, ajo e ka filmuar kunata. Ai dilte sepse policia vet e kontrollonte shumë herë te shtëpia dhe nuk e gjente. Ai policisë një rast ka qenë ku ai ka qenë në suk, edhe ka vajt policia, e ka kërkuar, ai ka ikur fshehur as i kanaleve dhe ka ikur në shtëpi. I është fshehur policisë. Që policia domethënë e ka parë vetë në suk atë, edhe ai ka ikur fshehur as i kanaleve. Atë ditë si ndodhi? Kjo atë ditë ndodhi se ai paradite ka dalë nga shtëpia paradite.
edhe unë e kam parë në rrugë edhe i kam lajmëruar policin. Ai është kthyer në shtëpi sepse e kanë lajmëruar njerëzit e shtëpisë, edhe motorin që kishte me vete e kishte fshehur këtu te lagja ime. Ndërkohë që unë vetë edhe te motori kam video dhe të motorit, që kam thënë ora është kaq, data është kaq, motorin ja ku e ka lënë zotëri. Kur dal në rrugë, shikoj policin që iku dhe lajmëroi në policia vetë lajmëroi atje që ne e gjetëm në shtëpi, ndërkohë që ata ndenjën 1 orë atje bën muhabet me djalin e tij. Unë nuk e di se çfarë marrëdhënie mund të ketë djali i tij me policin, por që ndënjën 1 orë se unë kam ndenjur që i kam vëzhguar. Dhe atë pas dite ti arriti ta kapje pikërisht zotin Jorgo të veshur si grua dhe e xhirove. Po, ky tani ky me zonjën e vet, kalon në rrugë, edhe siç më pa mua dhe burri im kishte 3 ditë që kishte dalë nga burgu. Edhe ky thotë që do ta fus prap burrin brenda, filloi po kërcënonte, po shante. Shikoj për qarkun edhe thash, kush është kjo plak që po më shan? Vetë kur njofa zonjën e tij, domethënë ndoqa nga mbrapa dhe ndeza telefonin për t'i bërë video. Në momentin që unë i afrohem afër atij, ai bëhet gati që mua të më godiste me atë dorakun që kishte në dorë. Po. Edhe unë më shumë u ruajta, domethënë më shumë se ai kishte qëllimin që të më thyente telefonin, mos të kisha video, mos të kisha prova për atë, por ja që nuk arriti dot që të ma thyente telefonin, apo të më godiste mua, se unë ju largova vetë. Kjo, në momentin E qartë, Marcela, nuk e di nëse të dy personat, pikërisht vllai Rizaj dhe Clarisa Kunata e Jorgos, i cili ka bërë xhiro në rrjetet sociale këtë javë me atë video sa qesharake, komike, por edhe tragjike, le të themi, mësuam sot që nga ndodhur gjithçka brenda familjes, pas kanë patur konflikt brenda familjes, Kunata ja ka bërë atë video dhe e ka denoncuar. Ka një mesazh ata për të përcjellë ditën e sotme? Për ofendimet që ai bente. Keni një mesazh zoti Riza për të përcjellë? Një mesazh e kam unë, sepse vllai me vllai duhet të shkoj, sepse do ikim në botën tjetër, asgjë do marrim me vete, po ai është një njeri mosur, ai është problematiku i është vllai Riza mos harro. S'është qëllimi im, po unë qëllimi im është që ai prua që neve gritemi për ata, i shërben gjithë komunitetin, nuk shërben vetëm mua. Mbulim projni, lutem regjia, ti jemi koherent me intervistën. Unë ka dy video, po që të shikoj komunitetin që në çfarë gjendje ndodhemi neve po të bëjnë katastrofë. Pra, edhe njerëzit ta kuptojnë, është një porrua i cili është pranë publike, mbledhjet e larta të rruga. Po, të gjitha. Po, pra, është për gjithë ai ndërton me ndër banjot mbi porrua, të gjitha ças bën ai. Po ti hedhi në ajo zonja juaj gazetare, po ti hedhin ato video gjithë popullit. Ja, i kemi në transmetimi, kemi ato video. Clarisa, Marcela, nuk kemi shumë kohë televizive, më mirë kupto, por shkoj drejt fundit. Edhe një mesazh nga Clarisa, e cila është e dhunuara në të gjithë të histori, dhe ajo e ka bërë këtë video. Clarisa, atëherë. Po. Clarisa, ka patur shumë komente negative. Në faktin konsideruar se spione, sepse kanë ndjerë keqardhje. Kanë ndjerë keqardhje si ke filmuar një të moshuar që unë s'mund ta vetë quaj veten spione, sepse për të gjithë ata që nuk e din, dua t'ju them se nëse do ta kishit ju problemin tim, si do vepronit. Unë kam vepruar, domethënë se nuk më vjen mirë që ai ta fusi burrin tim brenda, se burri im le arrest shtëpie 1 vit, po bëri dhe burg, e dënuan 9 muaj dhe ai bëri 3 muaj pasaj për ca problemet tona private që ne i kishim, edhe për arsye shëndetësore kështu. Edhe në momentin që ky ka marrë vesh që burri im doli se 3 ditë kishte që ka dalë nga burgu, ai do gjente mënyra që burrin tim ta fuste prapë brenda. Kishte atë qëllimin që edhe atë natë më ka kërcënuar që të doli burri do ta fus prapë brenda. E qartë, një konflikt i gjatë në familje. E qartë, dashur Marcela, unë e falenderoj familjen Hatia që pranoi sot me kamrën tonë. Ti ishte Marcela Topi, gazetarja jon, për të na sqaruar gjithë situatë, pasi të gjithë pyesnin çfarë ka ndodhur me atë të moshuar, i cili doli nga shtëpia si grua dhe u xhirua nga një person ku ishte vetë Clarisa sot, që tregoi ishte ajo që e xhiroi kunatin e saj. Falenderoj Marcela, falenderoj Rizat, Clarisa. Mirë, po shkojmë drejt fundit. Pra, e mësuam që nga konflikt brenda familjes. Është një konflikt brenda familjes dhe tani, domethënë, Kunata, janë burrat vlezra. Po. Domethënë, Kunata arriti përfundimisht, tani doli burri vet dhe futi Kunatin. Domethënë, këto janë ca turpe që ndodhin në familjet shqiptare. Do thuash që ka arsye,
konflikti Ishte e dhunuar, Clarisa. Konflikt, Tunati. kjo histori, do më thënë, ka një konflikt të brendshëm që lidhet me pronën, por ama, ne dim shumish që ata janë dy vëllezër, dhe kjo zonja që ka filmuar, e ke denoncuar, mirë ka bërë, po ta di se ai është xhaxhai i fëmijëve të këtyre, apo jo? E qartë. Se si nuk arrin do të gjejnë rrugën e zgjidhjes, më thënë kjo është shumë absurde. Dhe tjetra, e para njerë që nga ana ligjore, a i ka bërë një shkelje, sepse ka qenë me mas sigurie. Po, do ta mbyllë, jemi drejt fundit. Do ta mbyllë, regjia më njofton mbyllë. Me arrest shtëpie, kështu që në këtë rast, a i ka thyer arrestin e shtëpisë, tani ka vetëm burgun, dhe përveç asaj për cilën a i do përgjigjet, për dhuna, për çfarë është akuzuar, për cilën është në proces hetimi, gjykimi e tjerë, a i tani do të dënohet, përgjigjet, penalisht, edhe për largimin nga vendi, do më thënë nga shtëpia, për cilën ishte marrë masa e sigurisë. Dhe kjo ka një dënim deri në 3 vjet, kështu që do t'i bashkohen dhe të përgjigjet tani për 2 vepra penale. Po, dhe ku i ka shkuar mendja të vishës si grua, më mirë se bashkëshortja e vet, po ka rënë në sy. Falenderoj Nezi që të pata në studio. Kemi ardhur në fund dashur miq, fundjavë të mbar. Takojmë të hënën tjetër sërish bashkë live. Mirupafshim.